Një ditë pas konfliktit mes dy nxënësve në vendin e ngjarjes, shokët e të afërmit kanë vendosur lule dhe ndezur qirin. Raport televizion ishte në Gramsh, në të dy shkollat, për të biseduar me ta. Një 15 vjeçar, nxënës i shkollës Aslan Shahini, në klasën e 9, humbi jetën ditën e djeshme në qytetin e Gramshit, pasi gjatë një konflikti mes të rinjsh, ky ndërhyri për të qetësuar situatën dhe mori një goditje me thikë. Kjo goditje ishte dhe fatale për të. Nxënësit, duke në të tronditur për shokun e tyre që e përshkruajnë shembullor. Ishte shumë e rëndë për ne, pasi e kishim dhe si tip shoku, sepse i njohim nxënësit e klasës 9 këtu lart, edhe ishte një ngjarje shumë e rëndë dhe më ka ardhur shumë keq. Ishte njëri i mirë, njëri shembullor, punonte, shkonte në shkollë. Nga rrjetet sociale besoj, nga lojrat, nuk e besoj akoma. Me qindra banor, nxënës të shkollës 9 vjeçare Aslan Shahini dhe të afërm i dhanë lamtumirën e fundit fationit 15 vjeçar që u vra nga bashkëmoshatari i tij vetëm se ndërhyri për të shuar sherin e bashkëmoshatarëve. Dhimbja është e madhe për 15 vjeçarin, jeta e të cilit u ndërpre padrejtësisht në mes, ndërsa familja kishte planifikuar të largojë në emigrim brenda pak muajsh. Dy drejtoreshat, ajo e Aslan Shahini dhe ajo e shkollës Driz, shprehen të tronditura për ngjarjen e rëndë. Unë akoma nuk e besoj që e ngjarje ka ndodhur. Ishte pas mësimit, ne kam marrë vesh nga rrjetet sociale. Mirë, familja nuk gjej fjalë ta ngushëlloj. Ndihem keq. I kam komshi. Akoma nuk e besoj, nuk më besohet. Kanë qenë nxënës jo problematik. Asnjëherë nuk kanë sjell probleme në shkollë. Vijonin rregullisht. Njëri nga ata s'ka qenë dje në mësim. Qysh në mëngjes, tre të tjerët kanë qenë në mësim. Ngjarja ka ndodhur në mes të ditës, në mes të lagjës. Ju e patë kërë futët në oborën e shkollës, si nxënësit e asaj klase, sa po u këthyën nga vendin ngjarjes në të cilën vendosën lule, ndezën qirin, dhe të gjithë ishin shumë të trishtuar. Në bankën e viktimës, janë vendosur lule. Nxënësi shkonte në punë kur mbaronte shkollën duke shpërndar pica për të ndihmuar familjen e tij. Me lot në sy janë edhe qytetarët e Gramshit, të cilët thonë se ngjarja është shumë e rëndë. Por rastisht unë isha në punë, kur edhe shpi pasaj më ravish, jo për qytetën e Gramshit, pa për gjë shqiptarë dhe gjithë botën, nuk do të ndonë këto të këqia. Edukimi familjar i pari dhe kontroli pasaj që të portë e shkollës. Shumë e rëndë birë. Ska, më të keqe se ka që nuk ka. Si për atë që ka bërë prindët e atia, edhe ky që iku. Konflikti që u bë shkak për krimin, kishte nisur disa ditë më parë pasi të rinjt shkëmbyen sharje në rrjetet sociale. Debati mes tyre përshkallëzoi mes ditën e së martës, kur katër adoleshentët sulmuan me thikë dhe doreza 15 vjeçarin me iniciale K. Liçi, i cili mbeti i plagosur, ndërsa Fation Bici, që ndërhyri për të ndarë sherin, mbeti i vrarë me thikë në zemër.